Lutja e ditës së xhuma, e premte. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimi e lavdërimi janë për Allahun, fillimisht para krijimit e dhënies së jetës dhe së fundmi pas zhdukjes. I Gjithëdituri që nuk e harron atë që e përmend atë e që nuk e lë mangët falënderimin për atë. Ai nuk e nxjerr duarbosh atë që i lutet atij dhe nuk i pret shpresën atij që shpreson në atë. O Zoti im, unë besoj në ty dhe këtë e dëshmoj me ty, besoj në të gjithë ëngjëjt e tu, dëshmoj për banorët e qiejve të tu, dëshmoj për mbartësit e arshit tënd, për profetët e të dërguarit e tu, të cilët ti i dërgove, dëshmoj për të gjitha llojet e krijesave të tua. Unë dëshmoj se, me të vërtetë, Ti je Allahu, nuk ka Zot tjetër përveç Teje, Ti je i Vetëm, Një, Ti nuk ke shok e ortak, e as të ngjashëm. Fjala Jote as nuk kundërshtohet e as nuk tjetërsohet. Muhamedi, paqja e shpëtimi i Allahut qoftë mbi të e mbi familjen e tij, është robi e i dërguari Yt. Ai e kreu atë që Ti i kishe ngarkuar për t'ua komunikuar robëve. Ai luftoi në rrugën e Allahut të Lartësuar ashtu siç është e vërteta e luftës në rrugën e Allahut. Ai është i vërtetë në përgëzimin me shpërblim dhe është i drejtë në paralajmërimin me dënim. O Zoti im, më bëj të qëndrueshëm në fenë Tënde derisa Ti të më mbash gjallë. Mos e trondit zemrën time kur Ti e ke udhëzuar atë në rrugën e drejtë. Më dhuro mua nga ana Jote mëshirë. Me të vërtetë, Ti je Dhurues i Madh, madhështo, e dhuro paqe e shpëtim për Muhammedin dhe për familjen e Muhammedit, më bëj mua prej ndjekësve e prej grupit të tij. Gjykimin tim bëje në grupin e tij. Bëje mbarë për mua që të fal namazin e xhumasë, të kryej edhe adhurimet e tjera që Ti më ke vënë detyrë. Pjesëto edhe për mua nga të mirat që Ti ke pjesëtuar për adhuruesit Ditën e Gjykimit, se, me të vërtetë, Ti je i Fuqishmi, i Urti.